Bojan Jovanovski, Boki 13 dhe pse i papunësuar me xhirologari të bllokuara dhe pa të ardhurë, në fillim të këtij viti ka bler mobilje luksoze, veshje dhe mbathje dhe ka qëndruar në hotele luksoze jashtë vendit. Kjo tregon se ai ka lëshuar në qarkullim mjete financiare që i ka marrë me veprën penale, marrje e shpërblimit për ndikim jo ligjor. Завршив истрагата за рекет, вештачењето исто така на одземените предмети, какви, дали има клучни докази токму во тие вештачења кои што се завршени? Да. Зборам за обвинението што утре ќе го поднесувам и за тие осомничени. Да, пронајдовме многу битни докази. Në bazë të kësaj dhe të provave të tjera, sot është ngritur akt akuz kundër Boki 13, Katica Janevës dhe Zoran Milevskit Kiçecit. Në akt akuzë duhet se Boki 13 i ka shfrytëzuar marrëdhëniet miqësore me Janevën, e cila ka pranuar t'ia lehtësoj pozitën Orce Kamçevit në rastin Perandoria, të cilën e udhëhiqte Prokuroria Publike Speciale. Përkatësisht, t'i mundësoj atij që të dalë nga paraburgimi. I dyshuari i tretë Kiçec ishte pjesë e skenarit duke organizuar takime me bashkëshorten e Kamçevit, por edhe me biznismenin. Me veprimet të ndërmarra zyrtare, e dyshuara e dytë ka keqpërdorur dhe ka tejkaluar detyrën e saj zyrtare dhe autorizimet dhe ka përvetësuar pronë në vlerë të konsiderueshme dhe sende mobilje në vlerë prej 296.000 denarve dhe para në vlerë prej 50.000 eurove, ndërsa në mënyrë jo ligjore, edhe dy të akuzuarit e tjerë kanë marrë shpërblim prej 1.500.000 eurove. Ruskoska i konfirmoi pohimet e prokurorit republikan Lubomir Joveski se njëri prej të dyshuarve ka ofruar marrëveshje për pjesën e parë të hetimit, kundër të cilit është ngritur akt akuz. Si thot ajo, iniciativa zyrtare nuk është ngritur, por kishte vetëm propozim. Avokatja Janevës Irena Fërçkoska tha se mendojnë të dorëzojnë ankesë të re dhe kërkesë për shfuqizimin e paraburgimit të ish shefes të prokurorisë publike speciale. Ajo shtoi se gjendja shëndetësore e Janevës është përketësuar. Каква е состојбата на Катица Јанева? Продолжена е. Што конкретно? Кардиолошко-интернистички преглед ќе прави денеска. Në bazë të akt akuzës, Prokuroria për krim të organizuar dhe korrupsion kërkon vazhdim të paraburgimit për tashmë personat e akuzuar. Sa u përket dokumenteve, përkatësisht dëshmive që dolën në publik për reket, prokurorja Ruskoska pohon se ata nuk kanë dalë nga prokuroria për shkak se, siç tha, fotografit janë bërë nga kopje, ndërsa ata i kanë vetëm originalet. Kopjet janë dorëzuar në gjykatë.